Vazhdon me shumë sukses saga e romancave të familjes së madhe londineze Bridgerton. Në fakt kur i lexon këto romanca do të duket fillimisht sikur janë romanca të lehta, por më pas ato të bëjnë të mendosh gjatë për Londrën e viteve të regjencës. Bridgerton 1 ne e kemi prezantuar fillimisht me Jimmy Lazrin, duke e sqaruar se çfarë fabule mbart ajo. Sërish është një njëti Jim që na e sjell Bridgerton 2 në një aspekt tjetër. Në fakt Jimmy, kam një pyetje. Si janë romancat kësaj here? Më të lehta, më të vështira, apo ecim më shpejt? Natyrisht fabula, për të kthyer tek ajo që thatë ju, është rreth e bazuar mbi personazhe të tjerë të po asaj familje. Është i njëjti stili autores, por do të thoja që në ndryshim nga i pari, autoria e përmirëson stilin. Madje, njëherë, kur kam qenë duke përkthyer botimin e parë, librit të parë, rastësisht më ra në dorë edhe një botim i dytë që ishte rreth 4-5 muaj mbas të parit. Dhe shikoja që autoria bënte ndryshime dhe pata mundësi të kuptoja edhe procesin krijues të një shkrimtari. Duket që është perfeksionuar, do të thuash, në stilin e saj? E rafinon më tepër stilin dhe e bën më tepër një stil më letrar, po themi më poetik, sa ka qenë më ngjeshur në botimin e parë dhe në librin e parë. Jimmy, duket pak si e lehtë sot të lexosh këta libra. Të bësh shkrimtar ndërkohë edhe skenarist. Duket e ke serialet, por edhe tek librat që po lexojmë. Çfarë do të thotë që publiku modern sot kërkon gjëra më të lehta? Shiko, si në përgjithësi publiku i sotshme dhe jeta e sotshme, ose më saktë publiku, është refleks i jetës sotshme, që është një jetë më e ngarkuar, një jetë më e ekspozuar ndaj gjithçkaje, ndaj intensitetit në punë, produktiviteti, rendimentit, njeriu kërkohet më rendiment, ndaj impulseve, ndaj stimujve që merr, edhe ndaj dëfrimeve më të shumta, ndaj pushimeve më të shumta, ndaj turizmit më të shumtë. Kështu që edhe letërsia do apo nuk do duhet të përshtatet me këtë lexues. Po më thuaj që po lexohet një letërsi konsumiste sot? Shiko, letërsi konsumiste ndoshta duhet këtë patur në të gjitha kohrat. Por neve na ka mbetur letërsia e mirë, siç edhe në çdo art, edhe në kinematografi. Prodhohen me nuk e di me qindra mira filma në vit. Por ata që ngelen në fondin e art janë patjetër ata më me peshë, më. Unë ishte në fakt dhe nga seriali, ja? I suksesshëm. Po edhe unë ka miliona klikime Bridgertonët në Netflix. Po, pikrisht sepse shiko, njerëzit duan histori interesante dhe si përfundim njerëzit dashkan romancën, duan dashurinë, sepse ky është një libër i dashurisë. Por ja që njeriu dashka dhe të ndërroja të dashurinë e pastër, të dashurinë e kulluar, të dashurinë e bukur, që të cilës nuk i del moda kur, dhe kur nuk ekziston, njeriu e ndërron. Ky element i pesë pra që na mundon gjithkohon, por që mban lidhur botën. Faleminderit Jimmy Lazri që na e solli në gjuhën shqipe. Faleminderit. Faleminderit ju e Monika dhe emisionit tuaj.